Krishnik Spahiu, mesazh të fortë kryeministrit Rama. Ish kreu i aleancës kuqezi Krishnik Spahiu shprehet se policia dhe ushtria që ka zbritur në teren duhet të shpërndajnë buke dhe ujë për familjet e varfra dhe jo për kontroll patentash dhe trafiku rrugor. Sipas Spahiut, masat e forta që janë marrë për të vetë izoluar në shtëpi nuk mund të përballohen nga familjet shqiptare, ndryshe nga italianët. Ai shkruan: Mbi 1 milion shqiptar nuk kanë asnjë kursim dhe as ushqime të izolohen në muaj. Policia dhe ushtrim përdoreni që të ndaj bukë dhe ujë për familjet e varfra dhe jo për kontroll patentash dhe trafiku rrugor. Shqipëria e varfër nuk krahasohet me familjet italiane.